Çmimi i naftës në tregun vendas ka shënuar një rritje me afro 5 lek për liter. Këtë të premte në pikat e tregtimit me pakic, një liter naftë është shitur deri në 178 lek, ndërko që në fillim të javës, çmimi luhatej deri në 173 lek për liter. Ky çmim duket se është reflektuar thuajse në të gjitha pikat kryesore të karburanteve. Operatorët e tregut argumentojnë rritjen me shtrëngimin e këtij produkti në bursa. Sipas të dhënave, në fillim të muajit janar, një fuçi nafte tregtohej me 55 dollar, ndërsa nga mesi i shkurtit ka arritur në 67 dollar për fuçi. Çmimi i naftës shënoi kulmin në vitin 2012 kur një litër shitej me 183 lek, që nga ajo kohë deri më sot ai shënoi rënje. Shqipëria është vlerësuar edhe nga institucionet ndërkombëtare si vendi me çmimin më të lartë të naftës, jo vetëm në rajon, por edhe më gjerë. Shkak janë bërë politikat fiskale që kanë ndjekur qeveritë për të taksuar këtë produkt. Aktualisht 60% e çmimit shkojnë për pagesat e taksave dhe tatimeve. Në një litër naftë tregtari paguan aksiz, taks qarkullimi, taks karboni, TVSH, taks rilicencimi si dhe tarif skanimi dhe markimi.